A menon që hyrja e Atilës në shtëpi është dështimi ma i madh i joti këtu? Dështimi? Po, për arsye, se kur u ardh ai ti ke mujt me kanë za. Nëse jo za për femnat ose që ju ka ndodh seni njëjtë si ty, ke mujt me kanë një shembull. Edhe ai kur u ardh ti nuk e ke diskutu shumë me të në publik, se ai për qëta u hi, po i keni ik një farë mënyrë edhe i ke akuzu banorët e tjerë, pse ka nejt me të? Po më fal diçka ka nejt dy ditë, unë s'po di. Çka ka lidhje dy ditë? Një orë nëse ka nejt, ju dashtë me shku me diskutu. Edhe me u bu, a ti domethonë e paske rujt. Jo, unë Ti ke mujt me u bu, unë e menoj, personalisht, se që aty ti ke dështu. Ti mundesh me thonë ti ato që unë e kum dështu. Ai ka ik, unë kur kum ardh ai u çu. Unë kur kum ardh ai u çu. Unë kur kum ardh ai u çu. U çu pi qatyt ku jom konë une. Une, me njek, ato, nuk e kam njek, loqka po jeme. Pse nuk më intereson mu me njek, se nuk e kam, nuk, muna une me njek ato. Ti, para se me hi, je ardhë me një histori që neve jashtë, edhe krejt njerëzve që na kanë po. kqyrë, i ke lonë me na kuptu që ti kur të këtu ke me zhvillu qatë kauzë. Jo, unë ju kum kallzu dhe Big Brotherit. E për çka je hi? Qysh? Për çka je hi Big Brother? Unë jom hi si femën, me kallzu që mundesh me ja dal vetë edhe pa burrë edhe me burrë edhe qysh dush, edhe mi maj dy fëmijë. Pse Po, do na për me çka i- përmenën a je me hi- kauzën? se e ke Unë përmen- ju kum po, kallzu që në fillim, që ditën e parë, edhe para se me i paraprakisht, i kum thonë, unë e historinë tem, normal që kam u përmen, se s'kom ka iki pi qasojna. Nuk du unë me ardh me qatë kauzë. Nuk jom e interesume unë me promovu dhunë konstant Po, këtu në Big fix, Brother. Po bash për që ato ti u dosh Po, për mu çka, po e mu din, zoj unë- femnave. Më fal, unë e zoj femnave jom bu already jashtë. E kum kry pjesën Pa teme. mo ti, ty shi tha vullnetit për LGBT, ti u dosh me shfrytëzu pjesën tone. Unë ju kum kallzu që mune edhe vet, me tona ato probleme që i kum lënë unë Që jashtë. të po foli, që të, që shu ke kallzu? Çfarë shembull e ke Që dhënë? jom ardhur në Big Çfarë shembull e ke dhënë? Se tha me debate. Cilat janë debatet përmbajtësore që ti i ke përmend? Urdhna? Për jashtë, cilat janë debatet përmbajtësore? Familjare, shoqërore, sociale, të tonat. Një për shembull Xhima. Qysh? Një. Pa u kon debati jem me vullnetin pikërisht për qëtë sen. Edhe i kum Po e keni kallzu lënë pse unë. gjysë. Jo se kena lënë në gjysë, e kena kry se i kum kallzu, nuk e marrë këtu me fol për Ja. ta. Qysh? Po si kena kallzu se Si kena mas kallzu? debatit dytë që kena pas na këtu, ë? Po dhe se ti mi ki përmend fëmijët. Në qatë moment edhe unë ta kum bu, pse do të mu përmend fëmija? Hajt një si akoj tash për fëmijë ke thonë. Sepse fëmijët i ke pru ti këtu. O, fëmijët unë normal që i kum pru këtu, po jo me përmend. Konstant sa t'ju tekët juve. Jo, sa na tekët, vish një herë në qatë Po kontekst dhe që po kom ti, përmend. një herë, një herë dikush tjetër, një herë dikush tjetër, një herë dikush tjetër. Nëse e më, na e më në mend që pra jemi në.